Talenti I fshehur I secilës shenjë të zodiakut, kur bëhet fjalë për përcaktimin e tipareve të personalitetit të shenjës së zodiakut, shumë prej nesh ka një farë njohërie themelore, thjesht duke lexuar horoskopin. Thënë kjo ju ndoshta keni një ide mjaft solide të pikave të forta tipike, dobësive dhe tendencave të përgjithshme të shenjës suaj. Nëse dëshironi të luani pikat tuaja të forta astrologjike në një nivel bazë, një mënyrë e thjeshtë për të filluar është të shikoni elementin e shenjës tuaj të zodiakut, I cili I tregon se si shenja juaj lidhet dhe bashkëvepron me botën në një mënyrë të përgjithshme. Për shembull, ne e dimë që shenjat e zjarrit mund të fillojnë një festë, ndërsa shenjat e tokës priren të jenë më praktike dhe më mendje financiare. Shenjat e ajrit janë të talentuara kur bëhet fjalë për komunikimin dhe shoqërimin, ndërsa shenjat e ujit mund të kapin në mënyrë intuitive emocionet më delikate të njerëzve. Le të zbulohim tani talentin e fshehur të secilës shenjë të zodiakut në mënyrë që të filloni ta përdorni aftësinë tuaj sekrete kozmike. Dashi, zotësia fizike. Personat e shenjës së dashit njihen për personalitetet e tyre kokfort dhe aftësitë e tyre të guximshme drejtuese. Por, a e dini se dashi ka të ngjarë lër prapa në një lojë sportive apo sfidë fizike gjithashtu? Dashi është shenja e sunduar nga Marsi, I cili është planeti I aktivitetit fizik I ushqyer me adrenalin. Ky ndikim e ngarkon dashin me forcë, qëndrueshmërinë dhe avantazhin e energjisë së lartë të nevojshme për të shkëlqyer kur bëhet fjalë për sporte konkurruese ose aktivitete fizike. Demi, punimi në kuzhinë. Demi është I njohur për të qenë I besueshëm, I qëndrueshëm dhe I vendosur për të bërë gjërat në mënyrën e tij. Por si shenjë ndjeshme e tokës e cila gjithashtu ndodh të drejtohet nga planeti Venus I dashuruar me luksin, Demi është gjithashtu shenja që shijon shumë kënaqësitë e pesë shqisave. Kjo do të thotë që gjithmonë mund të mbështeteni te një dëmsh që të jetë në gjendje të gatuaj diçka të shijshme në kuzhinë, pavarësisht se çka do shërbejnë. Personat e shenjës së Demit natyrisht dinë se si të trajtojnë shisën e shijes. Binjakët kurioz për detajet më të vogla, binjakët janë shenja e sunduar nga Mërkuri I cili është planeti I informacionit dhe ndikimi është pjesa asaj që I bën binjakët kaq natyrshëm kurioz. Binjakët gjithmonë bëjnë pyetje dhe kërkojnë gjëra, dhe ata lehtë mund të përballojnë edhe faktet më të errta dhe të rastësishme që hasin. Gaforja, krijimi I hapësirave komode. Shumë prej nesh I njohin gaforët si të ndjeshëm, ushqyes dhe ndoshta pak të lëkundur në disponim. Por kjo është një shenjë kardinale që do të thotë se ata janë udhëheqës, natyral që dinë të marrin iniciativë dhe të krijojnë gjëra. Thënë kjo, një nga talentet e fshehura është aftësia për të krijuar hapësira të sigurta që I bëjnë njerëzit të ndihen super rehat. Gaforet, intuitivisht, dinë si të vendosin tonin emocional për një bisedë, zemër më zemër, që do t'i bëjnë njerëzit të dinë se mund të bëhen të prekshëm. Luani, blerja e dhuratave më të mira. Personat e shenjës së Luanit janë më shumë se të lumtur të dhurojnë pozitivitet, duke dhënë disa nga dhuratat më bujare dhe joshse që mund të ndroni. Si shenjë sunduar nga Dielli, Luanet kanë të gjitha cilësi diellore për të qenë të ngrohtë dhe bamirës, kështu që ka kuptim që këta shenja të zjarrta zjarri të jenë të talentuara kur bëhet fjalë për dhurata. Ata nuk kanë frikë të kalojnë lart me praninë ose dhuratat e tyre. Prandaj sigurohuni t'i ftoni ata në festën tuaj të ardhshme të ditëlindjes. Birxheresha, ballafaqimi me ndryshimet e papritura si një profesionist. Birxheresha shpesh janë stereotip si të organizuara në mënyrë të përsosur dhe tepër të vëmendshme ndaj detajeve dhe logjistikës, gjë që shpesh është e vërtetë. Por asnjëherë nuk duhet ta anashkalojmë talentin e birxhereshës për të qenë në gjendje të qëndrojnë fleksibël dhe të adaptueshëm përballë kthesave të papritura. Birxhereshat janë një nga shenjat e ndryshueshme të zodiakut, gjë që I bën ata më të gatshëm për të përqafuar ndryshimin. Peshorja, duke luajtur mbles. Peshorja është shenjë e partneritetit e cila nuk është për të habitur duke patur parasysh se ata drejtohen nga planeti I romancës Venus, por peshorët nuk janë vetëm të talentuara kur bëhet fjalë për flirtim dhe rënje në dashuri, ata janë gjithashtu mbledhëri të talentuar çuditërisht. Peshorët gjithmonë kërkojnë harmoni, kështu që ata kanë një aftësi për të gjetur personalitete që do të përshtaten mirë së bashku dhe do të ekuilibrojnë njëri tjetrin. Akrepi, një zbulues I gënjeshtrave njerëzore. Akrepat janë një nga shenjat më të forta emocionale të zodiakut, por duke patur parasysh pjesën e jashtme të tyre,
Është shumë e vështirë të lexosh se çfarë po mendojnë, sidoqoftë, e njëjta gjë nuk mund të thuhet kur tabelat kthehen. Këto shenja ujit tepër intuitive priren të jenë vëzhgues të qetë dhe të zgjuar, kështu që kuptimi i gjendjeve shpirtërore gjuhës së trupit, madje edhe sekreteve të tjerëve u vjen natyrshëm. Mos u mundoni të tërhiqni shpejt një agrep, sepse ka shumë të ngjashëm që tashmë kanë kuptuar lojrat tuaja. Shigjetari, gjithmonë në këmbët e tyre. Nëse keni takuar ndonjëherë një shigjetar, atëherë e dini që ata janë aventurierë që nuk kanë frikë për të rrezikuar, por talenti i vërtet i fshehur i një shigjetari është aftësia e tyre për të kthyer në këmbë, madje edhe në rrethana të më të vështira. Kjo ndoshta fal faktit se planeti i tyre sundues është Jupiteri, i cili shoqërohet me fat të mirë. Britsjapi, mënyra sarkastike e humorit, këto shenja toke me mendje praktike në të vërtetë kanë një sens të mbret të humorit që mund të mos e keni pritur. Sigurisht, mund të jetë e thatë si një kock dhe të pikoj sarkazëm, por shëndrimi pa kuptim të i britsjapit dhe vëzhgimet pragmatike i bëjnë ato një nga shenjat më të talentuara komike të zodiakut. Asnjëherë mos e nënvlerësoni aftësinë e një britsjapi për të krijuar një shaka sarkastike. Ujori vendos trendet aksidentalisht. Ujori është një nga shenjat më inovative dhe shoqërore të zodiakut. Kjo është arsyeja pse është më interesante që kjo shenjë ajri ka një talent të fshehur për të nuhatur trendet e ardhshme para se të hyjnë në rrjedhën kryesore. Ujori është shenja e lidhur me shpikjet, që do të thotë se ata natyrshëm futen në vetdijen kolektive dhe shpesh zbulojnë gjën tjetër të madhe para se ta bëjë dikush tjetër. Dhe shenja fundit peshqit, gjetja e anës së mirë në gjithçka. Peshqit janë një nga shenjat e ujit të drejtuara nga emocionet, e cila u jep atyre një reputacion për të qenë gjithmonë të thellë në ndjenjat e tyre. Por kjo energji sentimentale nuk do të thotë se ata janë të lumtur ose të trishtuar. Në fakt, talenti i fshehur i peshqve është se janë një nga shenjat e zodiakut më idealiste. Peshqit drejtohen nga planeti ëndërrues i Neptunit, i cili u lejon atyre të shohin lejt botën pozitivisht. Pavarësisht se sa e thellë e errët ndihet një situatë, peshqit janë në gjendje të shohin gotën gjysmë të mbushur.